Well, this is true and everybody has great concerns about it, but është e vërtetë dhe të gjithë janë të shqetësuar për këtë. Serbia very much depends on the Western investment and financial support. Dhe Serbia varet shumë nga mbështetja financiare e Rusisë, por edhe e Kinës që kanë bërë investime këtu. Por Serbia do të humbiste shumë po ta refuzonte këtë propozim. Aktualisht Beogradi shpreson në një refuzim nga pala kosovare në mënyrë që vetë të dali I pastër. Pra në këtë pikë duhet të arrihet një kompromis për të zgjeruar kontekstin e negociatave mes palëve.